Një studim i ri nga Universiteti i Tartu në Estoni ka zbuluar se koha e tepërt para ekranit në familje lidhet me aftësi më të dobta gjuhësore tek fëmijët në videolojrat që kanë një ndikim negativ të veçantë. Studiuesit në një hulumtim të botuar në revistën Frontiers in Developmental Psychology analizuan mbi 400 prindër për të shqyrtuar lidhjet midis prodorimit të ekranit dhe zhvillimit gjuhësor të fëmijëve. Gjetjet tregojnë se fëmijët që ekspozohen shumë kohë para ekranit, veçanërisht videolojrave, shfaqin rezultate më të dobta në fjalor dhe gramatik. Autoria e studimit theksoi rëndësinë e ndërveprimeve ball për ball për zhvillimin e gjuhës dhe shqetësimin, që koha më e madhe e kaluar para ekranit po konkuron me këto ndërveprime të nevojshme. Sondazhi i përfshiu 421 familje me fëmijë të moshës 2.5 deri në 4 vjeç. Ai zbuloi se prindrit që kalonin shumë kohë para ekranit kishin fëmijë që bënin të njëjtën gjë. Fëmijët me përdorim më të ulët të ekranit shënuan rezultate më të mira në testet gjuhësore, duke sugjeruar se interaksioni direkt verbal është thelbësor për zhvillimin e këtyre aftësive.